Filip, një moment tjetër i rëndësishme apo jo, në një pjesë që e bërë pra muajve të fundit, pjesë e kanal 10, normalisht shënën ose e prek emocionin edhe për ty apo jo? Për mu ka qenë ardhja dhe momenti më i rëndësishëm ndoshta prej gjitha ardhjeve dhe punëve të mia që kom bërë, po është një moment i jashtëzakonshëm sepse përveç që kom gjetë një familje të madhe në televizion, tash po bëhem një familje edhe më e madhe edhe në radio edhe në portal. Edhe unë shpresoj që viteve tashme do të jemi bashkë dhe do të bëjmë të pamundur në krejt këtë familje. Pak, sot është emocione, po... Në realisht.